Për shëndetje fëmi, unë jam Olta. Materialet tona mund t'i ndiqni edhe në kanalin e programit fluturues të fëmijëve në YouTube. Mos harroni ta klikoni butonin subscribe. Yllka Leti është një vajzë 14 vjeçare që ka pasion pikturën. Edhe pse e vogël në mosh, ajo ka krijuar shumë piktura. Yllka thot se piktura është një mënyrë e të shprehurit për të. Me anë të ngjyrave në pëlhur, ajo I liron të gjitha emocionet që I ka brenda. Kurse inspirimin për artin e merr më së shumti nga bukuria e natyrës. Unë jam Yllka Leti, edhe sot jena në ekspozitën time, që është e para për në Prishtinë. Edhe kjo është një ekspozitë shumë e veçantë, se ka jam të shitë edhe shumë piktura, edhe I falenderoj krejtëve. Edhe çfarë rëndësie ka piktura për ty? Piktura ka rëndësi shumë të madhe, se unë e shprej me një fletë bardhë dhe shprej këtë talentin që kam. Veç mirë që I sytë një vime, bu ashtu edhe konsiderohë si artë. Edhe më pëlqen me bu piktura me masit të mdoja, të vogla. Qysh kam qefo në përshamull një ditë me bu, unë veç që atë koncentrona. Ajo të gjitha pikturat I punën me shumë dashuri, por neve na tregojmë në detaje për disa nga të preferuarat e saj. Kjo është piktura që pula dhe marë, më pëlqen shumë se e ka do me thonë në përshamu, unë ju mundu me bu vetën në të pikturë, flukët kanë qenë të bardha, kejtë ka qenë në gjyrat e kajtë, dhe unë ju mundu me bu fjo në bardhë, se dhe unë I kam flukët pak të bardha, këm dinë vetë, edhe ju mundu me si pak me në gjyrë të kuqenë. Krahas dëshirës së madhe për të pikturuar, të bërit art nga vajza 14 vjeçare është edhe nevojë për të. Me përfitimin prej shitjes të pikturave, Yllka siguron terapinë mujore që I duhet asaj, me që vuan nga sëmundja fibroza cistike. Shpresoj që këto piktura të kanë mushit edhe me prune sa më shumë piktura që mushit edhe me bëj terapi. Edhe në këtë paraqitje, piktorja e re Yllka Leti I ekspozoi pikturat e saj për të shitur. Ekspozita Yllkës vazhdon të jetë hapur në galerinë KultPlus në kryeqytet. Shpresoj që ju ka pëlqyer kjo video. E për të tjera si kjo, mos harroni regjistroheni në kanalin tonë në YouTube.